Po. Drejtoria e Shërbimeve Sociale pranë Bashkisë Shkodër mbetet e angazhuar në trajtimin e problematikës së fëmijëve në situatë rruge. Pavarësisht bashkëpunimit ndërinstitucional që ne kemi me policinë bashkiake, me policinë e shtetit, me referimin e rasteve, përsëri kjo situatë mbetet e rënduar, sidomos gjatë sezonit të verës ose përgjatë festave. Shumica e familjeve të cilat vijnë për të ushtruar këtë aktivitet të lypjes nuk janë nga Bashkia Shkodër, ato vijnë nga bashkitë e tjera me qëllimin për të zhvilluar këtë aktivitet në territorin tonë. Bashkia Shkodër, nëpërmjet qendrës së saj multifunksionale për familjen dhe me partnerët tanë, i japim shumë shërbime këtyre familjeve dhe këtyre fëmijëve. Pranë qendrës multifunksionale ka transport të përditshëm nga shkolla në shtëpi, ka ndihmesë në regjistrimin për kopshte dhe çerdhe, ka një vaktin e drekës të përfshirë në qendër, mësime passhkollore, aktivitete të ndryshme për fëmijët dhe për familjen, për t'i fuqizuar ato. Por gjithashtu, familjet të cilat janë me gjendjen civile në Bashkinë Shkodër, i ofrohet të gjitha programet e reintegrimit, të strehimit dhe të punësimit. Pavarësisht shërbimeve që jepen nga Bashkia Shkodër, ne përsëri hasemi me mungesë bashkëpunimi nga këto prindër, duke i përdorur fëmijët përsëri për lypje. I ftojmë të gjithë institucionet dhe komunitetit të forcojmë bashkëpunimin për t'i mbrojtur këto fëmijë. Mos dhuro para, mos nxit shfrytëzimin e fëmijëve. Para sepse janë të varur ndaj një shërbimi të tillë. Përshëndetje zonjë, si jeni? Po mirë. Shërbimi social Bashkia Shkodër. Jemi në një aktivitet në fëmijët se shkojnë për ta dhe shpesh herë ata shfrytëzohen nga personat të rritur edhe nga familjarët e tyre. Është një informacion i përgjithshëm. Ti më dhuroni. Mos i dhurojmë lekë të komunikimit. Jo, dakor, po nuk ka nuk është se ne i ndihmojmë, ato duhet i